si ka lunë të mirë. Tashi, për sot do t'ju flas për zemrën, çuna. A ne nashut, do më thonë, njifemi nga zemrën që kemi që bojmë për shokët. Unë kam pas shumë shokë, do më thonë, është edhe një shokë një onë që e njofim që t'gjithë. Nuk pa theme e emër, se s'ka lezet, do më thonë, se është e rëndë. Po, aji, është shumë i mirë, është shumë qunë me zemër, po nuk bo zemër, nuk ka zemër për shoqënia, do shoqënia do quna me zemër. Unë i ftoj që të gjithë, që mos kini frikë, lani, po është lavi për të zi, për të rafë, në kuptonë, nuk ka po bëndë, lani, do zina, ka sa jemi të kena për të fund, gjithë për njën i tjetërin, në kuptonë, e në sikur ata të kemë, le të kemë pistoleta, Allah, ata tjerët, ne duhet me u vratë, do më thonë, që ose është për ashtu, le të kemë shko për baseballi, ne do vidhëna, je 4, le të jenë ata, jo 4, edhe 10, le të jenë edhe në një kena për të fund për shoku. A kupton, se i bojnë shumë, alo, një sekund. Alo, o më Berto, o më Lall, ja, ha? U shkaran qafë më Lall. Po, ha? O Lall, po jo më, një gjo më burë, mos merë kotë më rëvla, se mos merë kotë më burë, se ata të thynë mes për atë punë. Kush? Po, lene më qa kena për ti bo, ne më bëdot më bo, unë, pa, kush më, ne të dy? Ne të dy? Po, jo më Lall, nuk, o Lall, janë 10 veta më bo, nuk e i hajmë dot më bo. E di më bo, se, unë jo të boj video për YouTube. E, më bo Allah, dhe, se, po fjasa në për zemrën, unë kom zemrën, po si janë dalim dot më bo, si janë 10 veta. Një gjo, e, po boj për i këtë YouTube-in. Hajde, laj, hajde, po qa të bosh mërbur, këshu është kur jetoj me të shmenë mërbur, këshu është jetoj me të shmenë. Hajde, laj, hajde, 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 hajde.